Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon që qytetarët shqiptar të vaksinohen. Gjatë një vizite në qendrën shëndetësore verore në Durrës, Ogerta Manastiliu deklaroi se plani për të parandaluar COVID-19, si dhe variantin Delta, është vijimi i programit të vaksinimit me qëllim për të rritur mbulesën vaksinale. Prej disa ditësh dhe përgjatë gjithë javës ne kemi mundësuar pikërisht që të realizohet vaksinimi në gjithë qytetarët që janë pra plus 18 vjeç dhe që kanë pra mundësinë që ta kryejnë vaksinimin në çdo qendër shëndetësore dhe në çdo pikë të vaksinimit përqendruar dhe gjithashtu edhe nëpërmjet njësive të vaksinimit lëvizëse që tashmë janë në gjithë vendin. Manastiliu tha se programi i qendrave shëndetësore verore ka lehtësuar shumë punën në spitale. Nga 15 qershori deri më sot janë më shumë se 14.000 vizita, shërbime që janë ofruar për pushuesit vendas edhe të huaj, janë më shumë se 10.000 pushuesit vendas që kanë marrë shërbime në këto qendra shëndetësore verore, ndërkohë që më shumë se 4.000 janë pushues të huaj, pra janë turistë të cilët kanë ardhur pra dhe kanë marrë shërbime në këto qendra. Rreth 130 mjek dhe infermier në qendra shëndetësore verore ofrojnë shërbim 24/7 për emergjencat në 29 pika turistike nga veriu në jug.